vetëm një kompani ka konkuruar në projektin e komunës për bashkimin e qytetit. Drejtuesit e drejtorisë për infrastruktur kanë bërë të ditur se kjo kompani i plotëson kriteret e parapara, ndërsa kanë thënë se pas kësaj faze pritet të nisë hartimi detaj i këtij projekti që parashen ndërtimin e një nënkalimi për automjetet për gjatë hekurudhës dhe vazhdimin e nënkalimit aktual për këmbësorët. Mësohet se për projektin e mbikalimit nuk ka pasur të interesuar. Në bazë informacionit që kemë nga dhyra prokurimit, deri më tani ka qenë vetëm një konkurues për projektin e bashkimit të qytetit. Ai ka plotësu kushtet e kriterat të cilat janë kanë qenë në fazën e konkursit dhe me siguri se do të zgjidhet fitues i këtij projekti. Kjo është vetëm faza e parë e projektit ideor. Në të ardhmen do të vazhdojmë me projektimin detaljt të këtij projekti që do të marrë kohë rreth 2 muaj. Pas përfundimit të projektimit detal, ne do të fillojmë me fazën e tenderimit të këtij projekti. Në kohëdër të këtij projekti është bashkimi nënkalimi për vetura dhe nënkalimi për këmbësor. Fatkeqësisht për mbikalimin që ka qenë për këmbësor nuk kemi asnjë ofertë për shkak të arsyeve teknike. Për më tepër, bëhet e ditur se komuna shumë shpejt po planifikon të hapë konkurse dhe për të nënkalimet e tjera të automjeteve në disa pjesë të komunës, përfshirë njërin edhe në zonën e qytetit. Në kuadër të bashkimit të qytetit nuk do të ndalim vetëm me projektet që tashmë kanë përfunduar konkursin. Ne si drejtori kemi dërguar në zyrën e prokurimit shpallën e një konkursi tjetër publik për 3 nënkalime për vetura. Kuadër të këtij konkursi është nënkalimi për vetura nga rruga Femiagoni në rrugën Liman Reka, në fshatin në Nikaden nënkalimi tjetër për vetura dhe në fshatin Varësht nënkalimi tjetër për vetura. Komuna e Ferizajt po synon që përmes këtyre nënkalimeve ta bashkojë qytetin edhe që hekurudha të mos jetë pengesë në çarkullimin e përgjithshëm. Me anë të këtyre projekte synojmë që ne edhe realisht të bëjmë bashkimin e qytetit Ferizajt dhe hekurudha të mos jetë pengesë për lëvizjen e qytetarëve të Ferizajt, po të jetë atraksion dhe të shfrytëzohet në kuadër të komunës së Ferizajt si atraksion. U bë ditur se këto projekte janë në koherencë edhe me projektin e rehabilitimit të vijës hekurudhore dhe se në këtë aspekt opsionet janë të ndryshme.